A kështë hi për 100 euro? Fal, be. Ja, pesh. Për 100.000 euro. Fabio! Fabio Carnavaro! Kjo mund do të afrohet atë të unë. Jo, 100, një minut më jep, të vint, po në të bëm bëj kishe, unë e i. Qëtash? O, pat 20 euro shin mbrëm, ku e gjetën ata? Shiko se ndëruar shoqënia nga Cyrihi, Ja, s'ka ose ka shoqënia. Zvicra. Jo. Kush Bën për qatë 1000 euro mu gjujt kjo me tesh ashtu? Po. E pa një shaj. Ku, që shaj me të thonë? Shaj e kamera. Rrrr. Që ku është kamera, që? Kamera! Ja që është? Që? Jo, ti thuj familjes tonde. Jo familjes, shot që ki ti ki njerëz. Familjen, s'kam që me përzin biznes. 0417, të fin, tan tan. Okej. Po. Shiko se ndëruar. Më përket që 20 vjetë. Ua, sa Shoqënia primadonna jeni të dy. ime nga Zvicra. 1000 euro, labi gjuhet me tesha në ujë. Me krejt. Me Ja, 1000 krejt. franga, franga, franga. 1000 franga. Franga, po. Shumë primadonna jeni të dy. Kush, Shumë princess treatment Kush? jeni të dy. Kush është gjendje mi pagu, se unë sun mu mi ja pagu, se si kam paret këto, as kam as telefon, as sen. Jo, mund bësh diçka. Konton tënde, Të lutem kontrolloj. Jo, nuk ka nevojë, 2 minutat me telefon. A ca ki numrin? nga kontoja jote të 076. kalojnë 2 2 9 0 4 1 7. Okej. Do jep 1000 franga. Po. E pa një shenjë. Ja, që kush me dron. Okej, hajde ta zgjedhë njonin, për ta zgjedhë Gjuna njonin. pak kur pra problem. Ta e kemi mikrofona. S'ka problem. Kush jep Vetëm 1000 kërkari euro? kjo mos më zon. Kontrolloj mikrofonin. Roland Leka e Leje ti, leje ta ose për Kinës. Jo, për Jo, të ta që në Zvicër. Ose me Mentor Kumoni a Kinës jep janë 1000 më të franga. shpejtë, se Hajde, kanë teknikën. Hajde ta bajna pa. Jo, kamera s'po bën. Hajde, Jep ku shajnë. kamera? A ishe gjujt? Po valloj. E po ku e kena A nas? bën be kish ti që kur dalësh për këtu, nëse nuk mi ka çu dikush e çon. Okej. Ja bën be. A mos tash më gjujt? Pasha zote po. E të shka ba? Qa po tani ty që tu, qa bëj tek bëj? Hajde e burr vlla. Burrnia ka fjala, e Hajde, burr. Hajde. hajde, Hajde. hajde. Ai Prit mirë prit ti mbaje dy baset e mia. Jo. E pes. Dikush mi ti qu sot, atëherë kryna, që se jo unë ti jap. Ajo po. Po. A bën Ti be? një ke Pasha Rolexin ma japësh mua. Pasha, Mit ose pasha. kishe? Po. Ha? Preje. Pre. Okej. Edhe Unë si ne. dëshmitare qa fitoj? Ku që iq? Ajo duhet Absolut fitoj ku që diçka. Hajde, shok nga Zvicra, Hajde. se më doni shumë. Si mos na 1000 doni të franga mira. ja qoni të vint. 100 euro komision takon Ty Albës. 076 076 2 2 22 9 0 90 4 1 7. 417. 10% komisioni takon Jo, s'ka Albës. nevojë. Këtë pres prej Mentor Kumanit, Roland Lekaj, Esat Mulaj, Arbimi Bimi ose Geni. Qëre, plus 4 1, Madonna. tuj, Plus 41, 76 76, Si ma shtiu 22, dorën. 9 0 90, 4 1 7. 417. Hajde. Si besohet, unë budalle jam. Hop, shka ki, s'ke nevojë më përzi këtë lojë, Jo, 10%. fare. Se Pa ti çka qa t'juve që t'ju andaj. Hajde. Shku 1000 Jo, franga. fare. O ti kishto, po, po. Jo, ju jeni Jo, shumë s'ke nevojë me primadonna. tesha. Mikrofonin. Ato se duhet Unë ta... duke po ju jap vëmendje, ju më shumë Hajde. kush duhet. Edi, Jo, unë juve po ju jap vëmendje O, më shumë Edi! se kush duhet. Edi. Jo, po ju jap vëmendje më shumë se Hajde duhet. 10% jap, hajde. Jo, s'ka lidhje Tu hi, me tu hi mu 10%. la me tesha për 1000 franga. Po ju jap vëmendje më shumë se ç'duhet. Ah, Jo, po ju jap vëmendje më shumë se ç'duhet ju të dy. Bravo! Urime fitoren! Një mjërë, me mu. Urime. Urime. Edhe njerë tuj. Ej. 076 Edhe një herë, ej. Ama veç njani, s'ka nevojë të tonë, se pja qëni 5.000 franga. Vivi. 1.000. Unë juve po ju jap shumë më shumë rëndësi se ç'duhet, për zotin. Ej, veç, Po si Barbese, ma shtyhet cila dorën data ashtu sot, me e parë fuqi januar. Që fjala Punon, ti ti, s'ke punon. marrësh pjesë tu. Okej, hajde këtu. hajde. Çfarë primadonna jeni juve të dy? Shka ki, hajde, Ua sa primadonna. hajde, Pre, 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 ma shpejt. Jo, nuk e O, është pres pash tani. zotën pre, pash zotën. hajde. Vetë përqinë nuk me çuk. A moj, që se ti qojnë 5.000 franga, 4.000 kemi këthy. O vlla, ti Po s'është nëse nuk i sensi te çon, ti 100 kemi euro. më kur dalësh. Okej. Beki Nuk po është sensi te Pasha 100 zote euro. po, pasha zote po. Ama unë e pres se shokët e mi e kryjnë. A do edhe 1000 me imra? Jo, 1000. Ej, 1000, mos i çoni 5000, veç 1000. 200. Ja, ja. A mi edhe një herë për 200. Hajde edhe 200. Thuj numrin, thuj numrin. Ha 076 6, unë. 22 22. 90 90. 417. Bimi Mulaj. Ja çon, t'lutna, ja çon 200 euro këtina, hajde. Edhe për 200 euro. Hajde, edhe një herë. 200 euro, hajde. Edhe një herë. 200 franga, hajde. 200 franga. Bravo! Bravo! 1200. Thuje numrin edhe një herë. Ja, s'du me tonë. Labinot. 076 22 22 90 90 417. 417. Hajde, bravo. 1200 franga. Labinot. Pasha zote, po. Pasha Qa të zote. bësh me Që ku janë shta? 1200 euro që i fitove? Japin një familjes. Po. Po, po, mbulo. Hiqi, hiqi. Rri në mbathje. Po gjyra pa parë si tuti. Ej, Edi, sa pjepe më ti? 200. Edhe ne mu gjujt. Na, na, jo marrë burë se ftofët, Po valla. loja që shtu burr. Mos ti gjujt, unë i kisha morë, unë i kisha hangër. Unë i kisha hup. Loja. Shaki bëhet. Ludo! O, si Dwayne Johnson po duket. Hin, hin ti ndoj, pra. Ja, ja, unë s'du. Hin ti edhe atë qysh. Ta reklamoj produktin një muj falas. Oh! Hin me krejt krevet, hin. E ti e di çfarë audiencë kom jashtë, ej. Hajde, hajde, hajde oferta. Shka po më jepni? Po de, Sa? Bëj ke sponsorizim. katër me ta reklamu produktin Sa? një muj Një muj. falas. Ja, një muj është shumë. Ti bajnë merkatën italiane edhe këto, ti e din. Ti? Edi një muj. A? A Një mo muj. qështu qysh je, qështu? Reklamoj produktin. Rregull. 1200 franga shkun, 200 e di se ti kanë qullë 1000. Ti kemi dhënë. Po unë të ti jap, po na banëm sash marrëveshën. E mëre grua, po shumë mëngjes e fitoj. Po tani, edhe te kur unë rri. Iku i Pa borxh. peshe sa ka fort parja. I borxh të vogël. Shok, shok. Ja, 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 1000, ja, 1200, po. Okej, për ngrisi. Limit e lartë. 1200 fshish to. Tash edhe tu atje. Ja, ja, po. Po e bëri një Shto herë, fshije. një Jo, jo, ai ka tjetër. fituar 1080, se 120 i ka fituar Alba. A, po, lutna 10%. Kjo bipolarja, pa shtim, pa hi, Po ju pa vetë- përzi, pa gji. Po kam qef. Kjo idea, Po ju vetë më ftua ta bëj dhe ti ma kape me forcë ma oqe dorën, si prima donna. E pastaj më thoni pse Alba energji mashkullore. Po normal. e so, unë i Se më kam, trajtoni ose si e mashkull, soti, jo ose si bimi femër. mula, ja ta ti qoj. E heq 200 franga, vetën 1200 Pa franga. tu po e le vetën. Okej. Pasha zotën po. Edhe kam i të dhona, kena me qitë foton bashk, jashtë. Kja e fort. A ke mos i mallë kështu të ribe? O Edi, ta shtu nirë. E, që sa ka lajmi fitu. Ej, këshyre, këshyre, veç këshyre. Hiki, hiki. 20.000 orë ja ka fal, ja ka fal, ja ka fal Atina Tonit, a 1200 franga sabun. Këshyre. Nuk kisha nevojë ta shikoja këtë spektakël për të kuptuar si janë gjërat. Sidomos Toni që është fik fare në lojë tani, na i çoi 20.000 euro dëm. Ani, hupa, që se hupi ja jep me qef. Loja është loj. E hupa 1000 franga. 1200 fal. 1200. Jemi të qartë. Tani mban erë klor, Labi. Ti u tregove që të loj maj fort si one. Maj fort si one. Kjo u tregu maj fort. Po jo, më çfarë fusim brenda se Se, i do tha më thonë- njëri të fute. Me këtë që të vare tjerë, Vish, po. Po e pse se kërce një popullore, Labi. Labi kërce një valle popullore. Labinotin, Labinotin. Po të marrin torolingat. A peshe, forca. Po fik. Ua, do ja vë emrin Arushit. Arushit të Labit do ja vë emrin Torolingo. Ore vishu se s'duke. Torolingo. Ej, Ky e ka emrin Në, Torolingo. Klodi, kështë sa bukur shkojnë. Far foto bukur. Me mëngjes mi fitua. Para më do, me mëngjes 1200 euro mi fitua. Jo, jo, Se ky erdhi mujti. Klodi, erdhi Hallalli Klodi. kom. Fitoria, fitore. Ti je tregu ma i fortë se unë shto. Se kisha besu se e ban. Unë guximin e kam, vlla. Se kisha besu se e ban. Beso, a do edhe dikush? Tash i kom zhdryt çmimi, ka 150. Shka në 150, më? Që të futet në Ku i ke bërë 150 euro? Bekim, Bekim, Bekim. Ola, edhe unë t'jap 150 euro. O, një jep ka tuta se i shkojnë sot 5.000 euro, se i tham do enda. Direkt e ke. Unë e kam besim te ky. Edi, Se unë harroj? Edi. Kam harru unë ndonjëherë? Po Toni jo mas. Ti s'ke twin. Twint, duhet me pas. As unë, as unë twin s'kam. Amor, Edi, Po unë e kom American Express. Edi, Ore, unë kesh ti peshoj, e lobi, 150 euro lobi, e me direkt ti sa 5.000, dalim. me ti 5.000 franga Se mi kërë keshin e kam 4.000. edhe këtu. Seriozisht. A je i drejt? Okej. Po se nashta ti kanë çu ma shumë. Kesh ti peshoj, unë direkt, e që sekondën e parë. Po Ka jo, çu unë nashta vetë ma ofre. 150 euro të hidhesh prapë. Po. Ja, ja, bo, bo, ja, ja, 150 bo, euro dash, kesh. Tash, bo. Me të numru me kesh, bam, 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 bam. Kesh, labi. O, labi, 150 euro kesh. 150 euro kesh t'jep. U tërhoq, labi. Unë, Pa të pse jep deklarata që si mban dot? Edhe ti tash ti ki forcë për me, se ti mundesh me qinë story, thush, unë ka rajt ludo. O, style Po. Unë i tash t'i jap 150 euro keq, jo, jo, se kam ftoft tani. Bro, te kanë nytë për gallë, Te kanë nytë për gallë, po u gjush. Ti tani e lag, nga 10 persona, nga 150 euro, 1500 euro. Jo, jo, hupa. Hupa, o thash, dole ma i fort, halal. Unë jam humb, humbs. Nuk futet në ujë. Ja, boll ma. Lap, të kishte dhënë 2000 euro, do futesh e prap? Për 10.000 shek shebu. Një orë që të Aj, një orë. Unë e 3 minuta kom ndaj që aty po sen. Për 10.000, ti çka kish bo? Pizza ty ishin Allah me ine, sorë. nga veç pak, për 10.000. A ishe hyp dej që atje? A, le të më thotë, vllai ma që kam drejt. Jo, që kam drejt hypje edhe pa parë është tash. Ha? Jo, ndoshta ke drejt. Fabio Carnavaro. Se e di që po e bën për loj. Ose 50.000 euro po do t'japin. So, e 50.000 euro po dal krejt unë. Krejt dal, pasha zotën. Pasha zotën po. Edhe aty që është tu thy dyrë, bile. Shka, sa? 10.000 shka? Edi, shka? Për 50.000, i thash dal vetën e peshtuj. O, pas edhe plus, i ka 50.000 Edhe aty që është tu thy dyrë, bile. Qyshe, ja, i një orë, sens është ajo, burë. A të një? O lap, o lap, a kështë mujt, sot jesh i lekt me nxerr qatë 10 kills, bre? Po veç duhen me shti, bro, ti bile i lakt je. Qa, ja të le kret. Hajtë që për 15 euro nxerrë që do. Po 10 kills i 5 euro plot. 15 euro janë 4 qebapa, vllavi jam. So? 4 qebapa është 15 euro. So? 6 qebapa. Jo, po, jo, po blogje, 15 euro ti ki 50 qebapa. 50? Sikër. Më fal. Je, 50 janë, 20, 30 i kje. Po dhe janë shtritu çmimet Një në Kosovë. 30 qebapa të bë. Janë shtritu çmimet në Gjaku. Kosovë. Me ty një nam, me ty një nam, Përshëndesim. jeta jon, jeta jon. Allah i fort je. I fort je, nuk dorëzohet. Me 15 euro bosh, Po sha zotë, po jam ka gjysë pronori të retro. Se ata më besojnë mu shumë. A mo mi këtharë 4.000, unë i kam aty. Unë i Qysh qes në bele Instagram. kuhinës mujtë mi marrë gërshon të burë. Letrina aty është. Bëra vëndë se eci për shtëpisë më kujton e mirë. S'nalet kë.